Mirëdita të gjithëve. I nderuar ministër Balla, të nderuar drejtues dhe përfaqësues policisë së shtetit, të nderuar pjesëmarrës, oficer të sigurisë në shkolla. Unë e mirëprita me një interes shumë të madh iniciativën e ministrit të Brendshëm që së bashku të rrisim edhe më shumë përpjekjet dhe të forcojmë edhe më shumë bashkëpunimin për ta ngritur sigurinë në shkolla në një nivel të ri. Sigurisht nëpërmjet prezantimit të një pakete të re masash prej tij, por për të cilat ne duhet jemi të gjithë bashkë dhe duhet forcojmë edhe më shumë bashkëpunimin. Në fakt vitet e fundit ka patur një vëmendje të shtuar për sa i takon rritjes së sigurisë në shkolla dhe luftës kundër fenomeneve negative sociale, duke filluar që nga dhuna, konfliktet fizike, bullizmi, fyerjet, kërcënimet, përdorimi i lëndëve narkotike e deri tek krimet e internetit. Masat e marra konsistojnë në disa drejtime, duke filluar që nga ndryshimet ligjore dhe aktet nënligjore, por po ashtu forcimi i shërbimit psikosocial në shkolla, pasurimi i kurrikulës me tema në disiplina të ndryshme, por edhe të integruara nëpërmjet disiplinave dhe duke shtuar dhe shumë aktivitete ekstrakurrikulare që kanë të njëjtin qëllim, forcimin e sigurisë në shkolla. Po kështu dhe bashkëpunimi me familjen, me prindrit, me komunitetin, me institucionet e veçeverisjes vendore, me policinë e shtetit, ka ardhur gjithnjë më shumë në rritje. Por, një nga vendimet më të mira që kemi marrë, një nga qasjet më të mira që ndimon në këtë drejtim, ka qënë pikërisht qasja e projektit Siguria në shkollë, oficerët e sigurisë në shkollë. Kjo ka qënë një marveshje midis Ministrisë Arsimit dhe të Sportit dhe Ministrisë të Brëndshme e 5 viteve më parë, që në vitin 2018, ku ne nisëm me 150 oficerë sigurie në shkollat e mesme, në gjithë vëndin, dhe vitin e kaluar, shtuam edhe 70 oficerë sigurie të rinj, dhe këtë herë, jo vetëm në shkollat e mesme, po edhe në shkollat 9-vjeçare me një numër të madh mësuesish, ku dhe aty, vitet e fundit, është rritur problematika e fenomeneve negative sociale që përmenda pak më parë. Oficerët e sigurisë janë të përgatitur dhe të trajnuar në disa drejtime. Për të menaxhuar dhe parandaluar problematikat që lidhen me dhunën apo konfliktet fizike në shkolla, janë të përgatitur që të bashkëpunojnë ngushtë me drejtuesit e shkollave, me punonjësit psikosocial, me mësuesit, me të gjithë stafin e shkollave për të menaxhuar krizat apo problematikat e ndryshme. Po kështu, ata janë të përgatitur dhe punojnë intensivisht për të bashkëpunuar edhe me prindrit, me familjen, me komunitetin, gjithmonë për të njëjtin qëllim, po ashtu me institucionet e veçeverisjesë vendore dhe veçanërisht me policinë e shtetit kanë një bashkëpunim më të ngushtë, por oficerët e sigurisë ndërkohë organizojnë edhe shumë takime, bashkëbisedime me nxënësit, me prindrit, me mësuesit, pikërisht për të rritur tek ta ndërgjegjësimin që të njohin cilat janë rreziqet dhe të dinë se si t'i parandalojnë, si të bashkëpunojnë me oficerët e sigurisë dhe me gjithë stafin e shkollës, pikërisht për t'i luftuar këto fenomene dhe për t'i trajtuar, për t'i menaxhuar problematikat e dhunës. Oficeri sigurisë nuk e zëvendëson as mësuesin, as punonjësin psikosocial, as stafin e shkollës, as punonjësin e policisë, por është një vlerë e shtuar që koordinon shumë mirë dhe bashkëpunon me të gjithë pikërisht për të rritur më shumë sigurinë në shkolla dhe ajo që ne konsistojmë gjithnjë më shumë është parandalimi. Dhe për këtë mua më vjen mirë që është rritur gjithnjë më shumë ndërgjegjësimi në institucionet tona arsimore që t'i raportojnë rastet e dhunës, sepse vetëm duke i raportuar më parë apo dhe gjatë kohës që ndodhin, ne mund t'i menaxhojmë krizat. Por jo t'i fshehim ato. Rezultatet e punës së
oficerëve të sigurisë flasin pikërisht për një vlerë të shtuar dhe për një kontribut me shumë vlerë në institucionet tonë arsimore. Unë do t'ju jap shumë shkurt disa statistika, vetëm për të kuptuar se çfarë efekti ka patur puna e tyre dhe pse pak vite. Dhe pse janë një figurë e re tashmë në institucionet tona arsimore. Nisur nga raportimi vjetor i oficerëve të sigurisë, numri i rasteve të problematikave që janë zgjidhur fal kontributit të tyre është rritur nga viti në vit. E kemi nisur me 238 raste të zgjidhura në të gjithë vendin në vitin 2019, më pas në 243 dhe sot kemi 376 raste dhune apo konfliktesh apo problematikash të tjera, të cilat i përmenda që në fillim, që janë zgjidhur pikërisht fal ndërhyrjes apo fal menaxhimit të oficerëve të sigurisë. Dhe vitin e kaluar, pra vitin shkollor 2022-2023, ne kemi patur edhe 46 raste që janë parandaluar fal punës dhe fal angazhimit të oficerëve të sigurisë. Megjithatë, kaq informacion nuk mjafton dhe për këtë arsye ne muajt e fundit të shkollës, pra më njëherë pas mbylljes së vitit shkollor, së bashku me Agjencinë e Sigurimit të Cilësisë për Arsimin Parauniversitar, hartuam një raport më të gjerë me më shumë statistika nga të gjitha shkollat e vendit, raport të cilin do t'u vëmë në dispozicion edhe Ministrit të Brendshëm dhe Drejtorisë së Policisë, Drejtorisë së Përgjithshme të Policisë, ku ne kemi informacione edhe për numrin total të problemeve në shkollat tona që lidhen me dhunën apo konfliktet të tjera, dhe janë 2750 raste. Duke filluar që nga bullizmi, kërcënimet, sharjet, fyerjet, rastet e dhunës verbale dhe të dhunës psikologjike, rastet të dhunës fizike, dhe këtu dua ta theksoj që nga 2750 raste problematike në total, 29%, pra 796, janë dhunë fizike, janë konflikte fizike. Dhe mjediset më të shpeshta ku ndodhin aktet e dhunës apo problematikat janë ose në klasë kur mungon mësuesi ose në oborrin e shkollës. Por një numër i madh rastesh i konsiderueshëm është edhe jashtë perimetrit të shkollës, ku aq më shumë na duhet forcimi i bashkëpunimit me policinë. Janë konkretisht 518 raste, pra 19% e rasteve të dhunës ndodhin jashtë shkollës, por shumë pranë shkollës, në perimetrin e shkollës. Unë dua ta falenderoj në mënyrë të veçantë policinë e shtetit, sepse në të gjitha rastet që oficerët tanë të sigurisë apo dhe punonjësit psikosocial, strukturat tona arsimore, kanë njoftuar dhe kanë raportuar, ndërhyrja e tyre, bashkëpunimi i tyre ka qenë i menjëhershëm dhe janë rreth 442 raste në të cilat është njoftuar policia, ka qenë e pranishme dhe rastet janë zgjidhur. Pra janë 16% e rasteve në total, të cilat janë trajtuar, janë zgjidhur me ndërhyrjen me bashkëpunimin e policisë. Duke qenë shumë të vetëdijshëm për problemet dhe rreziqet që kanë nxënësit tanë, fëmijët, po dhe të rinjtë, nga dhuna, nga konfliktet, po dhe nga palë të treta që kërkojnë në mënyrë të vazhdueshme, qoftë për çështje trafikimi, apo qoftë për shitjen e lëndëve narkotike të ndërhyjnë në shkolla tona, në institucionet tona arsimore, duke qënë të bindur për rolin që kanë, vlerën e shtuar që kanë oficerët e sigurisë në shkolla tona, por duke qënë shumë më tepër të bindur që vetëm fal bashkëpunimit me institucionet e tjera ligjzbatuese dhe veçanërisht fal bashkëpunimit me policinë e shtetit, ne mund të bëjmë përpjekje edhe më të mëdha që të rritet edhe më shumë siguria në shkolla, pra të përmbushim atë mision që përmenda që në fillim që ta ngrejmë në një nivel të ri. Pikrisht për këtë arsye unë e kam mirëpritur me shumë interes dhe me shumë falënderime dhe me shumë mirënjohje iniciativën e Ministrit të Brendshëm për të prezantuar tek ju dhe për para prindërve dhe para gjithë opinionit publik paketën e re të masave që ne së bashku duhet ta zbatojmë dhe që unë kam besim të plot që do tjetë një vlerë e shtuar për të rritur më shumë sigurinë në institucionet tona arsimore. Shumë falënderit të gjithë ju, oficerëve të sigurisë,
për kontributin, për punën, për sakrificën e vazhdueshme, sepse e di shumë mirë që shpeshherë ndodheni në situata vërtet shumë të rënda, por këmbgulja juaj, përkushtimi juaj është vërtet për t'u përgëzuar dhe unë ju jam gjithë dhe shumë mirënjohëse. Dhe shumë faleminderit ministrit Brendshëm dhe përfaqësuesve të policisë. Faleminderit. Mirëdita. Një shtatori është dita e duhur për diskutuar për shkollat dhe po ashtu për vitin e ri shkollor 2023-2024, ndërsa institucionet e arsimit paraumbësitar hapin dyert pas pak ditësh, pra më 11 shtator. Ministrit tona, Ministria e Arsimit, Sportit dhe Ministria e Brendshme kanë një rol të drejtë për drejtë dhe njëkohësisht një përgjegjësi të madhe në garantimin e mbarvajtjes së vitit të ri shkollor, si në rrafshin arsimor, edhe në përgjegjësinë e sigurisë publike. Policia e shtetit ka detyrën e garantimit sigurisë publike në të gjitha format e saj. Kur prindrit, gjyshrit, i çojnë fëmijët në shkollë, ata ja besojnë fëmijët shtetit. Jo vetëm institucioneve arsimore, qofshin ato publike e private, ku i kanë regjistruar. Kur i dorëzojnë dhe kur do t'i dorëzojnë fëmijët tek dera e shkollës, prindrit duhet të jenë këtë vit më të sigurt se vitin e kaluar se asnjë problematik apo gjë e keqe mund të ndodhë atyre, jo vetëm brenda, por edhe përreth mjediseve të shkollës, ku ata natyrshëm kalojnë kohë të gjatë, përgjatë dhe pas orarit të mësimit. Duhet të jenë të sigurt prindrit, gjyshrit, që fëmijët e tyre nuk do të përfshihen kurse si në akte dhune, bullizmi, në konflikte, aksidente rrugore, episode shfrytëzimi apo abuzimi të çdo lloj nga element kriminal, ku shqetësimi im sot dhe i mbar publikut është rritja e numrit përdoruesve të lëndëve narkotike tek gjimnazist. Gjithë bijem dakord se siguria e fëmijëve tanë shkon përtej murit apo oborrit të shkollës. Kur ne i dërgojmë fëmijët në shkollë, ata natyrshëm vijnë kontakt e ndërveprojnë me gjithçka ndodhet në perimetrin përreth shkollës. Shitësin ambulant që shet ushqimet e kangjëllat, ai bar lokali përballë shkollës, automjetet kur duhet kalojnë në rrugë apo dhe me persona që duan të përfitojnë nga mosha dhe nga vulnerabiliteti i tyre. Bashkë me kolegen time, ministren Kushi, duam sot përcjellim një mesazh shumë të qartë për të gjithë. Askush nuk duhet të guxojë të kryejë veprime të palishme brenda perimetrit të sigurisë së shkollës. Dhe në këtë kuadër dëshirojmë të shpallim sot së bashku me ministren e arsimit dhe të sportit një paketë të re masash për sigurinë në shkollat tona të arsimit para universitar. E para ka të bëjë me sigurinë publike. Do të normojmë përkufizimin e konceptit të perimetrit sigurisë në shkolla. Si ato hapësira fizike për rreth shkollave ku fëmijët qëndrojnë, ndërveprojnë dhe kalojnë pjesë të kohës tyre para, përgjatë apo pas mësimit, e që përfshin të gjitha rrugët dhe rrugicat për rreth kufive të shkollës, si dhe të gjitha aktivitetet tregtare, dyqane, kioska, njësi biznesi që ushtrohen brenda kësaj hapësire. Strukturat vendore të policisë, në bashkëpunim me të gjitha bashkitë e vendit, do të identifikojnë dhe përcaktojnë brenda kësaj jave perimetrin e sigurisë së çdo shkolle, sipas vlerësimit të situatës në terren, por në çdo rast jo më pak se 50 metra në vijë ajrore rreth gardhit kufizues të secilës shkolle. Do të ndërmarrim një qasje të re penale
në raport me veprat që vënë në rrezik apo cënojnë sigurinë e fëmijëve, nxënësve brenda këtij perimetri sigurie. Brenda këtij muaji do të propozojmë një paketë ndryshimesh ligjore për ashpërsimin e dënimit për të gjitha veprat penale që kryen brenda perimetrit sigurisë shkollave, duke filluar në radhë parë nga shitja dhe shpërndarja lëndëve narkotike, e më tej mbajtja pa leje e armëve zjarrit dhe armët ftohta, si dhe çdo vepër dhune, shfrytëzimi, prostitucioni apo pornografie. Objektivi ynë kryesor është parandalimi i kriminalitetit dhe i përdorimit të substancave narkotike në radhët e të rinjve, si dhe goditja pa kompromis e çdo rrjeti shpërndarjes së drogës në perimetrin e sigurisë në shkolla në rang vendi. Në ditën vim dhe sistematikisht në javën vim, unë pres nga policia që në bashkëpunim me prokurorin të ketë rezultate domethënëse në luftën kundër spaçatorëve. Me veprime konkrete, duhet u përcjellim nxënësve dhe të rinjve ndjenjën e afërsisë edhe të besimit që duhet kenë ata tek punojësit e policisë shtetit dhe oficerët pra ju të sigurisë në shkolla. Punojësit e policisë shtetit, të cilët me veprimet apo me mos veprimet e tyre do të thyen besimin e të rinjve, të komunitetit, të prindërve, të gjyshërve, të mësuesve, të drejtuesve të shkollave, dhe që do të njollosin uniformën e punojës të policisë, duke toleruar, duke kthyer kokën nga ana tjetër, apo më keq, duke u bërë bashkëpunëtor të krimit që kryhet në perimetrin e sigurisë së shkollave, do të përjashtohen automatikisht dhe përgjithmonë nga radhët e policisë së shtetit. Bizneset tregtare që do të përfshihen në veprimtari penale të rënda brenda perimetrit sigurisë së shkollave do të përballen me të gjithë forcën e ligjit deri në mbylljen dhe konfiskimin e pronës tyre, pra të lokalit, të barit dhe gjithçka tjetër. Ktu duhet të jem pak më i qartë. Një bar, ai lokali përballë shkollës, brenda perimetrit sigurisë tek i cili do të provohet nga policia dhe konfirmohet nga prokuroria dhe gjykata për fshirë në veprimtari kriminale të shpërndarjes së lëndëve narkotike, do të të hiqet përfundimisht e drejta e ushtrimit të aktivitetit tregtar. Për sa i përket sigurisë rrugore, në këtë këndvështrim të aspekteve të sigurisë, do të kërkojmë bashkive që të marrin gjitha masat e nevojshme për vendosjen dhe mirëmbajtjen e sinjalistikës rrugore vertikale dhe horizontale dhe semaforve të nevojshëm brenda perimetrit sigurisë shkollave, brenda një afati 90 ditor nga sot. Në përfundim të këtij afati, përmes të gjithave strukturave të policisë rrugore dhe inspektoratit kombëtar të mbrojtjes së territorit, do të kryejmë monitorimin e gjendjes sinjalistikës sigurisë dhe do të marrim masa ndërshkuese ndaj kryetarëve të bashkive të parashikuara nga ligji për përmbushjen e këtij detyrimi brenda këtij afati. Për sa i përket zbatimit të ndërshkimeve që parashikon kodi rrugor, duhet ta them shumë qartë që do të kërkojmë dënimin më të lartë parashikuar nga kodi rrugor për tejkalimin e shpejtësisë në rrugët që përfshihen brenda perimetrit sigurisë. Koha kur tek rruga përballë shkollës xhirohen goma dhe mjeteve dhe tejkalohen normat e shpejtësisë, duhet të marrë fund një herë për gjithmonë. Kam besim se kuvendi i Shqipërisë, shumica ku unë dhe Evisi bëjmë pjesë, por dhe opozita, fjalë këtu për atë pjesë të përgjeshme të opozitës, do ta mbështesin nëse do të jetë nevojshme për ndryshime të reja në kodin rrugor, të cilat lidhen me sigurinë e fëmijëve, nxënësve në rrugët dhe përgjatë transportit tyre për në shkollë. Në bashkëpunim me institucionet e arsimit do të sigurohemi që mjetet për transportin e nxënësve të jenë të mirë identifikuara, të dukshme me logo dhe shenja përkatëse në mënyrë të unifikuar në gjithë vendin dhe të qarkullojnë në kushte
më të larta se sot sigurie teknike. Siguria ushqimore, duke filluar nga dita e hënë 4 shtator, do t'i kërkojmë agjensisë kombëtare të ushqimit kontrole të shtuara, sistematike, në të gjithë vendin, në operatorët e shërbimit ushqimor, të cilat ndodhen brenda perimetrit të sigurisë së shkollave dhe që lidhet gjithçka me garantimin e sigurisë ushqimore të çdo lloj produkti që shitet brenda këtij perimetri. Natyrisht kjo është një detyrë që duhet kryer në të gjithë territorin, por me përfundimin e sezonit turistik, i gjithë fokusi do të kthyer tek çdo lloj ushqimi që i shërbehet fëmijëve, nxënësve pranë shkollave. Siguria urbane, do t'i kërkojmë bashkive dhe inspektoratit kombëtar të mbrojtjes territorit që duke filluar nga hëna 4 shtator, të kryejnë një plan inspektimi të koordinuar për verifikimin e situatës perimetrin e sigurisë shkollave. Duhet sigurohemi që brenda perimetrit të sigurisë të respektohen rregullat e sigurisë në ndërtim dhe natyrshëm të mos ketë as rënoja e as papastërti të çdo lloj forme brenda mjedisit që rrethon shkollën për të garantuar një mjedis shëndetshëm. Higjiena dhe duhani në shkolla. Do të punojmë zbatimin e masës kufizuese të ndalimit duhanit jo vetëm në institucionet arsimore, por pas kësaj pakete brenda gjithë perimetrit të sigurisë në shkollë. Monitorimi nga Inspektorati Shtetëror Shëndetësor të zbatimit të norma higjieno-sanitare në të gjitha institucionet arsimore para universitare. Karshilloku që ndodh çdo ditë hap tasi në kundërshtim me ligjin, duke ju shitur pije alkolike të miturve, duhet përfundoj. Ligji ka 4 vjet që është ndryshuar e forcuar, edhe pse me sa mbaj mendun ka 17 vite që është miratuar në kuvendin e Shqipërisë. Inspektorati Shtetëror Shëndetësor dhe Policia e Shtetit duhet bëjnë detyrën tregtimi i alkoolit pranë shkollave, tek të miturit, tek nxënësit, tek gjimnazistët, duhet të marrë fund. Ne do të ngremi task force, e cila do të funksionojë në 12 qarqe, e që do drejtohet nga prefektët e qarqeve, për të siguruar marrjen e masave brenda perimetrit të sigurisë në shkolla dhe për të koordinuar punën e gjitha institucioneve që kam përmendur më lart dhe do të vazhdoj të përmend më poshtë. Oficerët e sigurisë në shkolla, pra ju, ju keni një rol shumë të rëndësishëm në zbatimin e paketës sigurisë, si ndërlidhës ndërmjet shkollës dhe policisë shtetit, ju duhet të raportoni dhe menaxhoni në kohë dhe me përgjegjësi të gjitha situatat që mund të rrezikojnë të cënojnë sigurinë publike. Qëllimi ynë është parandalimi i kriminalitetit dhe goditja pa kompromis i të gjithë keqbërësve që guxojnë të kryejnë veprimtari të palishme në perimetrin e sigurisë së shkollave. Në ditën vijim, bashkëpunim me Ministrinë e Arsimit dhe Sporteve, do të keni gati edhe formularin e raportimit përjafshëm, që do duhet ta plotësoni me përgjegjësi, se cili për jush, të gjithë oficerët e sigurisë në shkolla, dhe që do t'i vihet në dispozicion policisë së shtetit, pra të gjitha komisariateve në të gjithë territorin e vendit, lidhur me të gjitha situatat e konstatuara në ushtrimin e detyrës brenda shkollës dhe perimetrit të sigurisë. Fal afërsisë tuaj të oficerëve të sigurisë në shkolla, me nxënësit dhe bashkëpunimit më të ngushtë tuaj me punonjësit e policisë së shtetit, ne duhet të bëjmë të mundur ndërgjegjësimin e gjithë të rinjve dhe edukimin e tyre me kulturën e ligjshmërisë, përdorimin korrekt të internetit dhe rrjeteve sociale, shmangin e bullizmit, krimit kibernetik në dëm të miturve dhe parandalimin e atyre situatave që mund vendosin rrezik jetën dhe të ardhmen e nxënësve, gjimnazistëve të vendit tonë. Dua ta siguroj sot publiku se kjo paket është një paket tërësisht e ndryshme nga se kemi pasur më parë, e cila synon që prindrit, gjyshrit, por dhe vetë nxënësit të bëjnë dhe ata pjesën që u takon, në mënyrë që paketa e re e sigurisë në shkolla të bëjë një ndryshim të madh dhe e nesërmja, dhe ky vit i ri shkollor të mos ngjasoj me vitin e kaluar shkollor
për sa i përket problematikave të sigurisë. Shumë faleminderit dhe vetëm përpara. Faleminderit mediave se kemi edhe ca porositë.